Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Luana Vjollca përrikthehet në ekran, lajm që ka gëzuar tej masa e fansat e saj të shumt. Ylli shqiptar ka konfirmuar se projekti i saj i ri do ta gjejë në logon e TV Klan, ku tashmë ka nisur përgatitjet. Datë konkrete për fillimin e tij nuk ka zbuluar akoma, por dihet që tashmë po punohet për çdo detaj që showi i saj të nisë sa më shpejt. Por me postimin e fundit, mos na zbuloj një tjetër detaj shumë të rëndësishëm? Luana ka publikuar një fotografi me Florjan Binaj, aktorin që krahas saj ka qenë për 2 sezone në Shiko kush luan. Foto e bërë, si duket, në një drekt, nga pun të dyshojmë se mos aktori shumë i dashur i humorit shqiptar do të jetë pjesë e programit të ri të Luanës. Mbetet të shihet, por do të ishte fantastike.